Gjërat që nuk pëlqej. Mendoj që ndonjëherë njerëzit nuk janë vetvetja, mendoj se janë detyruar të veprojnë të gjithë një lloj sipas një strukture të paracaktuar. Ndonjëherë mendoj që nuk kanë lirinë mjaftueshme të vishën apo të jetojnë si duan. Something that I don't like. Sometimes in Albania you scream a lot. Ndonjëherë në Shqipëri ju bëtisni shumë, dhe të them drejtën, unë nuk jam mësuar, por e kuptoj që është pjesë e kësaj.